Përshëndetje e shikues të nderuar, jeni me edicionin kulturor të magazinës Art Kultur në RTK4. Muaji mars jo vetëm që lidhet me qëndresën heroike të familjes Jashari, por edhe me sakrificën dhe misionin e shenjtë të mësuesit kosovar ndër vite. Një nga mësuesit që nxjerri në dritë brezat të tërë ishte edhe Shaban Jashari, baba i heroit legjendar Adem Jashari, i cili u vra më 7 mars 1998 në ditën e mësuesit nga forcat serbe, të cilat e kishin rrethuar familjen Jashari nga data 5 mars 1998. Shaban Murat Jashari lindi më 2 prill të vitit 1924 në Prekaz, fshat i njohur për rezistencë kundër pushtuesve të trojeve shqiptare. Në kohën e pushtimit të Kosovës nga Mbretëria Jugoslave, burrat e Prekazit ashtu sikur se dhe shumë të fshatrave tjera të Drenicës, në vazhdimsi ndodheshin në shenjestër të gjandarmerisë serbe pasi që ata kur nuk pranuan shtypjen dhe represionin e tyre ndër vite. Pas luftës së dytë botërore, shqiptarët kudo në Kosovë ndiheshin më të lirë. Administrata e huaj italo-gjermane hapi shkolla në gjuhën shqipe dhe i pranoi shqiptarët në të gjitha instancat e jetës organizative, civile e ushtarake. Qeveria italo-shqiptare solli mbi 200 mësues nga Shqipëria, të cilët përhapën arsimin shqip në Kosovë. Në fshatin Vitak të Skenderajt ishte emëruar mësues Vasil Vasili nga Gjirokastra, ku Shaban Jashari kishte ndjekur mësimet në gjuhën amtare. Ai kishte treguar interesim të veçantë për dije. Në vjeshtë të vitit 1949, Shaban Jashari emërohet mësues në Prekaz. Duke qenë se qeveria Jugoslave në vitin 1948 prishi marrëdhëniet me Shqipërinë, kishte përzën nga Kosova dhe shumë mësues shqiptar. Drejtuesit e arsimit në atë kohë emëruan mësues edhe disa shkollarë që nuk e kishin kryer shkollimin e plot, dhe i tillë ishte edhe Shaban Jashari. Duke vërejtur për kushtimin e tij në edukimin patriotik të nxënësve, drejtuesit e organeve arsimore që kontrolloheshin nga komisarët e partisë, në vitin 1952, Shaban Jashari e përjashtoi nga procesi edukativo-arsimor. Shaban Jashari i përket brezit të shqiptarëve Liridashës, atyre që mbi supe bartin peshën e rënë të robrisë dhe të represionit shtetror serb. Fëmijët i kishte edukuar në frym atë dhe dashurie, i kishte kalitur në punë fizike e i kishte mësuar të jenë këmbëngulës në arritjen e qëllimeve të tyre. Kohë më parë, Bekim Hamës Jashari ka treguar për gjyshin e tij se baba Shaban ja kushtoi një jetë të tërë edukimit të brezave si mësues dhe ra heroikisht pikrisht në ditën e mësuesit më 7 mars. Festën e mësuesit nipat e mbesat ja festonin për çdo vit, por në 7 marsin e vitit 1998 ai e mori dhuratën më të çmuar duke e marr epitetin Hero i Lirisë. Rrugën e gjyshit Shaban dhe të mësuesve të parë në Drenicë e pasuan me shumë përgjegjësi gjenerata të tëra mësuesish, të cilet nuk u ndalën as në kohë lufte, duke dhënë më të mirën në edukimin e të rinjve dhe përgatitjen e tyre për t'i shërbyer vendit e për t'i dalë zot vatanit, tha Bekim Jashari. Hajrulla Çeku, ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit, ka njoftuar përmes rrjetit social se komunës së Pejës, respektivisht mësuesve dhe mësueseve. Dhuratën për ditën e tyre e kanë përfundimin e restaurimit të ndërtesës së shkollës së parë Shqipe në qytetin e Artit dhe Dijes. Gëzuar 7 marsin, ta gëzojmë ndërtesën e restauruar të shkollës së parë Shqipe në Pej, ka shkruar Çeku. Ndërkohë në komunën e Pejës, më 8 mars mbahet ngjarje mbi kurajon e guximin e grave dhe vajzave. Në Galerinë e Arteve në Pej, në rastin e ditës së gruas, do të mbahet një ngjarje artistike me titull Unë jam lulja më e bukur në botë, ku performanca do të prezantoj kurajon e grave dhe vajzave për guxim më 8 mars. Ditë ndërkombëtare të gruas, kjo ngjarje pra mbështetet nga Drejtoria për Kulturë, Rinisë dhe Sport të komunës së Pejës dhe Teatrit të qytetit Istref Begolli. Posta e Kosovës ka uruar të gjithë mësimdhënësit me festën e 7 marsi, ditës së mësuesit. Si pas udhëheqësve të postës, me respekt të lartë kujtojnë dhe nderojnë fishtarët e epokës së rilindjes kombëtare, të cilët hapën mësojmëtorën e parë Shqipe, duke ndriçuar rrugën e diturisë për kombin tonë. Si pas tyre, posta e Kosovës çdoherë kujdeset që figurat kombëtare t'i përjetësoj në pullat postare përmes filatelisë së saj. Një ditë më parë, në përvjetorin e 26 epopesë UÇK-s në kujtim dhe nderim të sakrificës sublime të familjes heroike Jashari, në krye me komandantin legjendar Adem Jashari, filatelia e postës ka emetuar emisione të veçanta të pullave postare me motive nga epopeja e lavdishme e UÇK-s.
Durata Hoti është shkrimtare dhe artiste specializuar në dramaturgji. Ajo mori diplomën e saj në dramaturgji në Fakultetin e Arteve në Prishtinë, ku eksperimentoi në një gamë të larmish me disiplina shkrijuese, duke përfshirë shfaqje teatrale, skenar filma, shtregime të shkurta, shfaqje tjera, poezi, piktur dhe gazetari kulturore. Për ta njohur më shumë dramaturgën Hoti, kemi kënaqësinë ta kemi në studio. Përshëndetje Dorota. Përshëndetje Ardiana, faleminderit për ftesën, kënaqësinë që jeni këtu. Para se të hym me pyetje për gjitha ato që i përmenda, tregota shkollën e fundit ke qenë në Graz. Është fjala për një bursë. Çfarë ke bërë atje? Na tregon na sfida. Kam qenë në artistja e përzgjedhur për vitin 2023-2024 prej qeverisë së Gracit, Styrjes, një krahinë e Austrisë. Me për Stere ka pasur emrin bursa, është Styrja në Artist in Residence, ku për gjatë dë mujve, kum punu me një projekt me cilin kum apliku, që është një herë azi edhe pjesa e tretë, një trilogjie me tregimet shkurta, që kum fillu mi shkrujt që prej 4 vjetëve, sa po e kum botu librin e dytë, edhe atje në Gracë kum shkru të tretin. Është fjala për Elizën, apo trilogjie? Libri pare ka emrin Njegula, i dyti është Eliza, edhe i treti, si titull pune, ka një fjallë gjermane, Zenzuft, që është një fjallë që më ka pëlqy shumë, edhe kuptimi saj është pak i vështirë me u përkthy në gjuhë të tjera, apo e shprej një lloj, po më ne ka kuptimin e një lloj dëshire, një lloj longing përkthehet, ndoshta në anglisht një dëshire pa përcaktuar diçka. Dhe Eliza është në botim e si? Eliza është botu, tash edhe pako me pos promovimin, ndërsa ndërkohë jam në proces të librit të tretë. Para dhe ju u kthyt pikë Gracit, tash e keni përfunduar atë vitin, kalendari që e keshit apo që e keshit fituar për vez bursës. Po. Dhe da tregon çka ka në këtë trilogji? Në këtë trilogji janë paka shumë të tre librat e ka një nuancë të njëjtë, kisha më thonë, ashta zhvillohen në tri etapa të ndryshme dhe që paka shumë subjektet përderisa te libri parë janë këto konfliktet internale, është i shkruar ashta me një mënyrë si një confession, si një lloj rrëfimi tepër intim që ja bën një miku te e dyta, zhvillohet më shumë ashta në aspektin social, tu e përfshirë edhe këto të porën, ja nis me një aspekt në është ma metafizik, edhe të treta që po mdoke që ka me dojtë bajke një farë kufini tjetër mes, nuk e di, autofiksionit edhe një bote metafizike. Po, para se të kalujmë të kartë skenik apo të filmi, kur me dënë që është mjaftë, kur do të lërë pikën, për do të një libri, kështu një pytje pak ma private, për shkak se di që të se cili artist qoftë në skenë, qoftë në film, qoftë edhe për balerin, themi, apo është një farë dialogu në kokë që diku është shtirë me përcaktu me fjallë. Ka një herë me nëjë që nëse nuk kësha pas deadline ku fit, para caktu me prej njerëzve të tjerë, nuk e dija kësha mujtë me përfundu se është një knaqësie veçantë, në ashtë ta mi u rikëthy. Knaqësie dhe tortur kësha me thonë, po një tortur e ambë i dejë dikot, me ju këthyë, me ju rikëthy, me hek, me shtu, ashtu se shkrimi, në ashtë ta kreativiteti, është një proces i pak u fishëm. Po ka një herë e kive që një ndjenë, ka një më ka ndodhë me shkru tregime në ashta, me një frymë, ashtu me përfundu mrena një ditë, ose me përfundu në ashta qa qësa kumë pas energji, dhe më ka ndodhë diçka me umarë në ashta me vjetë, edhe halja mos me e pas qatë ndjenjen që u përfundu, kërë kumë armi përzgjedhë tregimet e libri dyti, kumë pas një 19 tregime, dhe më fundi kumë përzgjedhë vëtëm 13, dhe në ashta bashkë disa ma dosht, në atë më ka dosht milion, se nuk e ka një mëri që atë fundi, nuk e di, është problem në ashta me përcaktu me fjallë, është pak instikt edhe pak intelekt, në ashta kombinimi të dyja dhe ashtu ta jetë një kufi që është mjaftë. Ok, më besim edhe më të pjetë, dhe të tek ajo hyrja që po ata të paracita si artiste multidimensionale, të jemi se tek sa dhe përmenda që ke qenë edhe gazetare. Sa e ke vështirë mi kanalizu, se është dashtë mi pyte dhe disa kolegë tjerë, të që janë me të njëjtën, dhe të disa zhanre, disa gjeni përdorin, si artiste që identifikohen, mi kanalizu cilës ma shumë, cila ma pak, ka të bëj pasioni, ka të bëj uni, ka të bëj... Edhe kjo në ashtë është në të njëjtë në kohë një kontradit mes një sfide edhe një knaqësia.
që pak a shumë ta hekat monotonin ose atë paternin e shprehis kur të mësohësh me diçka dhe me dalë të zhanër treja është si me kërku të vetja verzione treja. Ashtu. Edhe mund ashtë arsyja kryesore pëse shkruj është që më interesan me njoftë verzionet vetës edhe të shëqnis në cilën jetaj. Ashtu. Po. Ne dalemi, si e përshkru një shëqrin? Se ke shkru mjaft për shëqrin? Po. Dhe të të ke hyë edhe një farë psikoanalize në për... Po, qoftë shfaqje, qoftë film, qoftë të të... Po, unë menoj që njeri edhe shoqënia janë objektet ma interesante për mu me analizu edhe verzio, edhe do me thonë ndërlidhja, marrëdhënia mes tyre. Plus menoj që është një kohë tepër interesante për neve edhe për botën në përgjithësi. Tu e pas parasysh si shoqëni e mas luftës, si përjetues të ndryshimeve tepër të mëdha, qoftë në aspektin teknologjik, qoftë në aspektin politik, kur e menoj tash sa ndryshe u kon për gjyshën teme, për nënën teme, më kohën gra, për shams. Në ashtë edhe kjo është një aspekt edhe që doshtë pa doshtë më ka përfshin libra, që është, to që është je politike, që është je feministe, që në ashtë nuk e kum pas që atë tendencë, po ka përfundut si mënyrë ashtu me pas qyrun, me nëjë që artisti... E ke njështë gjenezën, ke fillu, e ke njëftë mirë... Jo më bojë sinqertë mas pari me vetën, ta një kumë tentu mi observu njërës, edhe mi observu njërës edhe shësnim pajgjiku, pa menua është e mira, është e keqës, Shumë... Edhe disa brume ke marrë prej familjes që e përmendë. Prej familjes, nuk e kom kërsi kërkan, unë edhe njerëzve që ri ju të regaj që adin unë marrë materiale. Jeni loj eksperimenti këtu për mu, do të kjeni një loj inspirimi. Po, jo në kuptimin e kështë të fjallës, normal, ashtu, po po, abiden se unë fasionona me njerëz, fasionona dhe me aspektet negativet njerëzve, në ashtu me një par aspekt, se gjithë për gjithë shka menej që është një arsy. Në menej që njeri në përgjësi dhe shëshnia nuk e di po njeri, unë thalë bështë i mirë. Po, dhe jemi qenje socializuse. Në ndodhin gjana, që tani në ashtyjnë më ubo, më bo veprime, jo të mira, ose jo që ka i konsiderojmë si të mëralshme, ose të shësnif. Po, po ka i herë kjo është bashkë pjesë, ma interesant. Ndale, mi flasim pak për shfaqen e 2012-ës, Sodom Sadomazo. Po. I keni marë qmimin e parë në konkursin Katarina Josipi. Prego, qka të shtyni, qka flitet, qka pate që e shkrujt e këtë? Ka qenë detyrë shkollore, faktikisht. Kena pas gjithmonë më kanë interesu do tema në ashta që nuk folën shpesh. Po edhe kjo menoj që është një detyrë a artistit me i thonë të pathanat. Edhe kisha qef me kriju një personaj që dej dikun ishë në ashta një farë mënyrë, një farë ironie, ndaj shëqnisë, ndaj kompleksit superioritetin, ndaj tendencës për wannabe artist, kishë shumë tema që do isha. Edhe Sodom Sadomazo ta një ardhë si një inspirim për krejt këto. Ka njëherë nuk e dija kisha shkru që tash, e me menuma, kisha pas guzim më shkru një temë që ashtë ma dhe që shka përfundu të mdojnja. Po. E po pa për Pandorën të flasim për filme në 2014? Niko. Pandora ka qenë, si dramë kom diplomu në dramaturgji, do me thonë me to, ka qenë një film... Si produksion e këna bu për festivalin 9-11, se po 2014, tash kur përmenoj gati Sovjet Bibi, o zëtë. Është dhe kjo ka një qosje bajgi feministe, është për rutinën në qef, për nevojën, për me ndryshu edhe se bohësh njejt ashtu. Nuk e di, është një tendenc me pasyru botën një gruje. Edhe një gruje që nuk pëdojnë mu përshtot me standartët të shëqnisë, që është tem e shpesht me nëjë për mu edhe në vëjshme. Dhe të mjaftë keni vënu në skendë, qoftë film, qoftë shkrimeve tuaja. Kalojmë shfaqen internally displaced, apo brenda zhvendosura. Për që është brenda zhvendosura për brenda. Kjo ka qenë një projekt që e kena bo me qendrën multimedia dhe me Elizabeth Hess, nësës ja ka bëjë emrin. Ka qenë një aktore që e kena bo, dhe më thonë, kena punu aktore dhe dramaturg, dhe më thonë, profesionet të ndryshme, kena punu me dëshmit e grave të dhënume, që u kohën është një api përvojave matrona që e kumë përjetu në i herë, si do mësë kërë e ke marrë vërë që në qatë kohën është amoshatarët mija, kanë qenë të dhënume, dhe nuk e di, menej që, nuk e di a kësha bo prapë një diçka tilë, se u kohën është, nuk e di, shumë eskajshme, ka aspekti traumatizus.
Po, ka qenë një përvojë shumë interesante dhe nashta u konë fillimi i qësaj tendencës ta me folë për kalumen, me folë për luftën, ose mas shumëti për mas luftën, edhe për se nuk menej që hala ka trauma, që nasi shëshni nuk kina përbollë me to, që nashta në një mënyrë të pavedishme i mohojmë, që është tepër normale, po kena nevojë mu balafaqu se menej që qajo është rruga vërtet më shëru. Dhe në këto ditë që jemi duke shënuar epopejën e UÇK-s, mund të themi që keni shkruar edhe për luftën, apo? Po, bella, prezantimi jam në Gratë edhe përkthim, edhe një tregim që u përkthy edhe që e kom lexuar atje me Nova që është e rëndësishme me nda përvojën tamë për luftën me një kohë që luftat janë tu e përfshi krejt botën. Edhe është një tregim për personat e zhdukun, po është përmes këndvështrimit një vajzë që ka lindë gjatë luftës, që nuk e ka përjetu luftën. Edhe është nashta një farsoge, një familje të vjetër që jam inspiru shumë prej qytetit tam, që është edhe qyteti që ka, i vetëm që ka ndodhë lufta Gjakovës edhe fatit mira personave të shtukun që menoj që është nashta tragedia ma e madhe, mos me ditë edhe menoj të tregimi kum të ndu me po që shka ka mujtë me ndiku të njerës që kanë me gjallë edhe se mendoj që ka një herë të gjallë ka mjet një ndjenje e fajit, dhe i dikon, ashtu një ndjenje pavedishme e fajit. Edhe kjo, mos me di që ka ndodhë, ka një herë mendoj që është ma keqë se so vetë ideja të kjes. Rota, ne kishim dashur të flasim edhe për mjegullën, kishim dashur të flasim edhe për projekte tjera tarqme që dëshironi të bëni përveç botimeve që i falem pra në fillem. Ne të urojmë gjitha të realizohen, faleminderit për disponimin tuaj që patët që të vini në studio dhe të ndani kohë me neve. Faleminderit për juve, ne do e përcjellim patjetër do të punën tuaj dhe do ta transmetojmë këtu në RTK. Faleminderit. Teatri Adriana në Ferizaj, me rastin e ditës së mësuesit, mbajti një koncert festiv me grupin e mandolistëve nostalgjikët. Ndërko festivali teatrove për fëmijë në edicionin e ti të parë të organizimit, sonte ka ditën e fundit, teksa ky edicion për fëmijë ka dalë pas një rrugtimi 54 vjeçar të festivalit të teatrove në Ferizaj. Ferizaj, Shtimje, Kaçanek dhe Hani e Lezit, mirëpriti shikuesit e vegjël, teksa janë dhënë shumë shfaqje. Studiuesi dr. Ismail Doda ka ardhur këtë ditë para lexuesit me studimin monografik Baladat popullore të shqiptarët në Malë të Zi, numër 2, që është vazhdimësi e përmbledhjes balada popullore të shqiptarëve në Malin e Zi, botimi i parë i botua në vitin 2022. Libri është kurorëzim i punës 10 vjeçare të autorit në mbledhjen dhe studimin e folklorit në trevat shqiptare në Malin e Zi të sotëm. Përmes këtij studimi monografik, autori jep një ndihmës të madhe për zgjerimin e diturive shkencore për baladat e shqiptarët në Malin e Zi, duke dëshmuar për një hapësir etnokulturore të panjohur sa duhet pra për botën shqiptare. Ky libër do t'u vijë në ndihmë të gjithë apasionuarve për folkloristikën shqiptare, por në rend të parë do t'u shërbejë studiuesve dhe institucioneve shkencore, arsimore e kulturore. Libri është botuar nga shoqata artistëve dhe intelektualëve Art Club me mbështetjen e fondit për mbrojtjen dhe realizimin e të drejtave të pakicave. Dhe për fund të këtij edicioni shikues të nderuar dhe një informacion nga rajoni. Filmi Biznesi i Knaqësisë i regjisorit Goce Cvetanovski dhe producentit Dritton Ramadani fitoi çmimin e filmit më të mirë me ndikim në edicionin e 30 vjetor të Sedona International Film Festival në Arizona të SBA-ve. Festivali u mbajt nga 24 shkurti deri më 3 mars dhe shfaqi filma të pavarur nga e gjithë bota. The Pleasure Business tregon historinë e një gazetare e cila e fiksuar pas zhdukje së shoqës së saj më të mirë, më pas ajo përgadit një operacion të fshet për të ekspozuar një rret të trafiku të grave. Filmi është gjiruar me mbështetjen e agjencisë së filmit të Macedonisë Veriut. Shkues ndëruar, këtu po e përfundojmë edicionin e sotëm informativ në magazinës Art Kulturi, cili transmitohet çdo ditë prej orës 19:00 në RTK4, RTK3, në faqen zyrtare të Radio Televizionit të Kosovës, në Facebook dhe në YouTube. Miru pafshim nesër.